tek detaje, jo vetëm nga mënyra si ka ndodhur vrasja, por cilat janë pistat dhe çfarë prova ka në duar policia. Lidhe me Sokol Demon, Sokol. Po Aida, në fakt duket se fillimi I muajit të shkurt ka sjell edhe vrasjen e parë në vendin tonë. Është një ekzekutim I orës 10:30 në Sheq të Fierit, ku për fat të keq 42 vjeçari I cili mbeti I vdekur në këtë atentat, Shkëlzen Kastrati, nuk mundi të mbijetonte plagëve të marra. Deri në momentin që flasim, duket se ka një pistë në të cilën po punon edhe policia e Fierit, ndërsa burimet tona na bëjnë dije se dyshohet për shkak të hakmarrjes të bërë, pra pikërisht ky ekzekutim I 42 vjeçarit. Ai ka qëndruar për një periudhë të gjatë kohore në automjetin e tij, I pa nxjerr në fakt nga automjeti pas atentatit të bërë. Ka qenë dy plumba që I kanë marrë jetën në afërsi të kokës, ndërsa patjetër që autorët e dyshuar janë larguar menjëherë nga vendi I ngjarjes, ndërsa kanë djegur edhe automjetin Range Rover, një automjet relativisht I mirë, duhet thënë, në periferi të Fierit, aty ku në fakt përveç djegjes së këtij automjeti, pas gjetjes nga ana e efektiveve të policisë, është vënë re edhe një armë zjarri tip automatik Skorpion, se cila dyshohet pak deri në këto momente të jetë e përdorur nga ana e atentatorëve. Këta të fundit akoma nuk është bërë identifikimi I tyre, megjithatë po punohet për të bërë të mundur jo vetëm që të ketë një identifikim të autorëve, por njëkohësisht edhe për përkapjen e tij. Shkëlqim Kastrati njihet nga burimet tona, në fakt në është konfirmuar si një personaj që ka qenë më përparë me precedent penal, dërsa duket se pista e hakmarjes është ngritur nga ana e grupit hetimore dhe për shkak të së kaluarës. Kujtojmë që në vitin 2016, vëllai I Shkëlqim Kastratit, Klement Kastrati, ka rënë prej e një atentati së bashku me disa personat të tjerë, dërsa duket se policia po punon edhe për lidhjen e këtyre dy ngjarjeve. Por, paktën deri në këtë moment që flasim, nuk ka akoma persona të dyshuar si atentator të vrasjes së ditës së sotme. Pa diskutim është bërë mundur që të merren të pyeten në polici të Fierit një numër I konsiderueshëm I personave që mund të kenë parë diçka në afërsi, por deri në momentin që flasim, akoma nuk është bërë mundur identifikimi I personave të cilët mund të provash ka Sokol. Deri më tani, kush janë provat që disponon dhe të paktën sipas kontakteve që ke patur në atë zonë, ka kamera, kanë parë diçka? Në fakt, duket se e vetëmja provë të paktën për momentin fizike që ka arritur të siguroj grupi hetimor është automjeti tip Range Rover I djegur dhe arma në të cilën është gjendur në brëndësit të këti automjeti. Pa diskutim janë sekuestruar një numër I konsiderueshëm I kamerave të sigurisë për rreth, jo vetëm në zonën ku ka ndodhur, por sidomos edhe në largësi për të parë nëse do të ketë pikërisht në drejtimin ku është nisur edhe automjeti, pra ku është gjetur dhe më pas I djegur, por akoma nuk ka detaj nëse do një prej pamjeve të cilat janë sekuestruar të ketë arritur për të fokusuar pra automjetin apo targat të cilat ai ka qënë. Gjithsesi detajet të tila pritet që të zbardhen edhe në minutat apo në orët në vijim, në kuadrë të hetimeve që po zhvillon tashmë edhe policia e Fierit bashkëpunim edhe me prokurorin. Pa tjetër që duket të jetë një atentat I mirë organizuar, gjanë po thuaj se me gjitha atentatet e viteve të fundit për shkak edhe të mënyrë se si është bërë, por edhe të djegjes e automjetit me njëherë pas ngjarjes, gjë që duket se do t'i japë ndoshta edhe kohë tashmë policisë për të bërë të mundur nëse do të ketë apo jo një identifikim të këtyre personave që praktikisht duket se kanë qenë autor të kësaj ngjarje.